Shëndetje miq të dashur, mirë se vini në Sekrete VIP-ash. Sot do të ndalemi tek ngjarja më e madhe televizive, e cila pritet të rrëmbejë të gjithë shqiptarët. Ne ka nisur kështu edicioni 3 i Big Brother VIP Shqipëria dhe menjëherë duket se të gjithë personazhet që janë përfshirë tashmë në këtë lojë kanë nisur debatet. Duket sikur është shtruar strategjia që në ditën e parë që ata kanë hyrë në shtëpi. Do ndalemi në lajmin e parë, ku duket se Julian Deda dhe Roza Lati kanë patur një konflikt. E ndjekim. Edicioni i 3 i Big Brother VIP Albanian ka nisur me një grup të ndryshëm dhe karizmatik konkurrentësh, të cilët tashmë janë dukshëm bartës të personaliteteve të forta dhe të vendosura. Në mesin e larmishëm të banorëve që po ndajnë të njëjtën çati, dy emra të njohur si moderatorja Roza Lati dhe aktori Julian Deda u përfshinë një përplasje të fortë me njëri tjetrin. Debatet kanë marrë një kthesë të papritur kur Julia ka provokuar Rozën, duke i thënë të kashar publiku, një koment që patjetër nuk u prit mirë nga moderatorja e njohur. Julian i u shpejtua të sqaroi që ai nuk kishte asgjë personale, por përkundrazi, po bënte vetëm shaka. Megjithatë Roza nuk u tregua as pak e pranueshme ndaj këtij lloji humorit dhe shprehu qartë asgjë pa kënaqësitë e saj gjatë përplasjes, që u zhvillua përpara banorëve të tjerë. Gjatë përplasjes mes tyre prezantuesja i u drejtuar aktorit të humorit duke thënë se Ojul Karagjosi nuk të vjes fare. Situata u bë edhe më tensionuar kur Roza i u drejtua Julit me një seriozitet të theksuar. Pse na thua çou dilandej? Ne nuk jemi lecka. Shaka ti ke shumë të shëmtuara. Një tjetër debat banal, por që ka gjallur vëmendje dhe komente të shumta, ka qenë edhe ai që ka ndodhur midis aktores Egla Cenko dhe Ilnisa Agollit, e cila është gazetare, njihet si gazetare, por në fakt edhe Ilnisa ka mbaruar Akademinë e Arteve. Një cigare është bërë shkak që vajzat të ndezin një debat. E ndjekim. Lufta e cigareve në Big Brother VIP Albania sapo ka nisur. Në debat janë përfshirë Egla dhe Ilnisa, pasi aktoria e humorit Egla i ka dhënë cigare Ilnisës dhe pretendon që ajo nuk e ka falendëruar atë. "Dje të kam dhënë cigare dhe s'më ke thënë as faleminderit. Dërgove dikë për të marrë cigare," u shpreh Egla. Teksa Ilnisa u përgjigj duke thënë se madje ti vet nuk dërgova njëri, por unë dje kam patur cigare. Një ditë më parë Lediona dhe Gabriela kanë vjedhur cigare tek vendi sekret i njëri prej banorëve, por nuk dihet nëse këto kanë qenë cigaret e Ilnisës. Egla gjithashtu ka patur një tjetër debat me Jul Detën, teksa në shpërndarjen e barabartë të cigareve për të gjithë banorët, aktori u shpreh se Juli ka marrë më shumë cigare nga të gjithë, gjë që u hodh poshtë nga vetë aktori. Kujtojmë se në hyrjen e saj në shtëpi, Egla u shpreh krenare që e ka lënë cigaren, por si duket izolimi e ka bërë që të harrojë ato çfarë vetë ka thënë. E duket se Roza Lati i ka krahasuar të gjithë banorët e shtëpisë me një kafsh, dhe kjo nuk ka qenë e rastësishme, pasi si pas saj, ata ndodhen në një xhungël dhe loja sapo ka nisur. Gjatë një diskutimi me Mirdonin dhe Ervinin, teksa po bënin dhe ushtrime fizike, Roza Lati vazhdoi duke krahasuar banorët me kafshët në bazë të karakteristikave të tyre, duke u shpresë se secili prej tyre është si një kafshë xhungle. Për sa i përket Eglës, Roza tha si një gjanë kaprolli, ndërsa Ervini i duket si një babari, me argumentin se qëndron në strofullën e tij i heshtur: "Ti më dukesh si babariu, je i madh, ke prezencën tënde, ke peshën tënde, je i qet, ama kur flet të gjithë heshtin, dhe të dëgjoj me vëmendje, ama duhet të shoh kur të marrin boçën e mjaltit," u shpreh Roza. Teksa muzikanti i njohur e pyeti i habitur se nëse mendon se do të bije në lojën e të tjerëve, moderatorja vazhdoi duke thënë se besoi se do ta marrë njëri boçën e mjaltit, referuar kështu aleancave dhe lojës brenda spektaklit të njohur. Ndërsa për sa i përket velprës, Roza vazhdoi duke thënë se në shtëpi ka dhe velpra. Roza zhvilloi një debat të ashpër me Jurdetën, teksa në një moment e cilësoi si karagjoz, dhe se po tregohet një person i ulët në komunikim, pasi po ofendon vajzat e shtëpisë. E duket se Jul Deda ka patur edhe një debat tjetër, veç debatit të parë, pra që e pati me Roza Latin, duket se Rike Roqi, modelja shqiptare, e ka akuzuar Julin si rëmujaxhi dhe si shkaktar i të gjitha debateve brenda shtëpisë. Bisedat dhe debatet mes banorëve nuk kanë të ndalur. Pjesëkota e herë diskutimeve është bërë Rikja dhe Juli, pasi sipas Rikës për çdo gjë që ndodh brenda në shtëpi është faji aktorit të humorit, kjo sepse ai është rëmujaxhi, flet me tone të larta dhe krijon zhurmë kudo në shtëpi. Juli u përgjigj duke i thënë se Rikja po kërkon të krijojë debat për të dalë në prime, ti dëshiron të kapësh të krijosh debate. Në rregull, vazhdo bëje, me që do që të zihemi, le të zihemi atëherë, u shpreh Juli. Juli brenda vetëm pak ditësh ka trazuar ujrat brenda spektaklit të njohur, kryesisht me banorët si Meri, Roza dhe së fundmi me Rikën. Si duket, banorët të këtij edicioni të 3 të Big Brother VIP Albania nuk kanë humbur kohë dhe kanë nisur vrullshëm këtë spektakël. E duket se shumë ka shkaktuar të qeshura një debat midis Meritonit dhe Merit, e cila duket se ka hëmëndsuar se si do të ishte nëse ajo do të binte në dashurim me të. Një debat shumë i këndshëm që ka patur edhe nota gazmore, i ndjekur dhe tepër i komentuar në rrjetet sociale.
Një situatë komike është krijuar brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania 3, këtë herë mes Meri dhe moderatorit Meriton Mjekiqit, teksa po konsumonin ushqimin. Meri u shpreh se çdo lëvizje që Meritoni kërkon të bëjë kundrejt saj, do të kuptohet se është në kuadrin e lojës, teksa moderatori vazhdoi duke thënë se ajo e relakson dhe se është një person shumë gazmor. Sa kam parë si ky unë jo shumë Meritona në jetën time, vazhdoi Meri, teksa Meritoni i habitur e pyeti se pse ka një përshtypje aq negative për të. Unë komunikoj shumë butë me ty, të respektoj unë gjithmonë, u shpreh Meritoni. Imagjinoj të bie në dashuri me ty, do ishte të mëshme, habiti me deklaratën e saj Meri. Si duket tashmë krahas debateve, banorët krijojnë edhe shumë momente gazmore me njëri tjetrin. Meri ka zhvilluar debate me disa nga banorët, duke u shprehur se ajo është më VIP se shumica e atyre brenda. Miq të dashur, këto ishin disa nga sekrete VIP-ash, e duket se tashmë Big Brother do na mbaj gjatë në rrjetet sociale, por edhe në komente të shumta që do t'i bëhet pikërisht debatit që kanë nisur tashmë banorët. Duket se java e ardhshme do të prodhoj një super spektakël pasi debatet kanë nisur dhe motorët janë ndezur. Unë ju lë takimin e radhës nesër, deri atëherë, miru takofshim.